për 30 vjet ose 20 vjet që të gjitha zgjedhjet të bëheshin, sepse kjo do na mbronte edhe nga manipulimi i votave prej TPS-s, edhe të votave manipulusit e PD-s, edhe manipulusit e gjitha partive. Diskuri Markut ka një... Jo, pyetja, Vettingu, po apo jo, lëre atë pjesën. Opozita është në drejtën e vetë të përdori fuqitë politike që ka, përfshi dhe këtës, si një paket. Çështja është, cila paket ka sens? Lidhe, po këthejmë një sekund ke Vettingu, ke paradoksi që... Mendoj që nuk zidhet, ashtu si që propozon Marku. Mark, dhe po të vi qeveria teknike, Partia Socialiste do mbetet palë, mund të impaktoj po aq keq ose po aq mirë. Në qovë se e di teknikisht, Vettingu është tipik bipartizan. Janë 3-3, janë baras. Pra, çak pjesëmarrje më të madhe mund t'i ofrohet opozitës, ose palës minorancës, dhe anasjellta se sa barazia. A thot Edi Rama që unë e du Vettingu se du Shqiprin, se nuk e jep dorëheqen me që se donë Shqiprin, bëhet Vettingu, edhe të banë në 20 A thot që unë du, ata që zdunë Vettingu, Edi Rama ka hyrë politik për qenë pushtet. Një kryzim basha ka hyrë politik për qenë pushtet. Një kryministra që japin dorëheqen edhe kohë. Unë jam personalisht jam ndarë me faktin që Një sekond. Opozita dhe qeveria në shoqëri demokratike janë palë. Njëra është e pamoralshme, tjetra e moralshme. Lul Basha është kryeministri i ardhshëm. Nuk ka asnjë problem, Blendi. Kryetari i opozitës dieshme. Po trajtohet nonsens. Dorëheqja e një qeverie si katastrofa e botës. Italia ka Italia ka pas vite që ka ndru 5 herë qeverinë brenda vitit. 7 herë brenda vitit. Për kriza numra, për kriza parlamentare, jo për kriza rrugë. I 6-të e 7-të nuk kanë ndryshuar majorancë, nuk kanë ndërtuar qeverinë. Jo, më kanë bën ndryshime, kanë bën ndryshime kabineti. Për kriza numra të parlamentit.